Televizioni shtetror i Iranit e ka cilësuar mbretëreshën Elizabeta e II, një nga kriminalët më të mëdhenj në historinë e njerëzimit, madje e krahasoi atë me diktatorin Adolf Hitler. Ndërsa bota është në zi për një nga figurat më të dashura në historinë moderne, shkruan Daily Mail, regjimi autoritar pretendon se vdekja e monarkës është lajm i mirë për njerëzit e shtypur të botës dhe thot se trashëgimia e saj është plot me krime, neveri dhe pislëk. Ministria e Jashtme e Iranit nuk e ka komentuar vdekjen e saj apo ngjitje në front të mbretit Charles III, dhe kanalet e saj televizive të lidhura me qeverinë kanë përhapur komente nga më të ndryshmet për trashëgimin e saj. Në rrjetin iranian Channel One, studiuesi Fadi Zadi, Universitetit të Teheranit u shpreh. Ndoshta në dritën e 70 viteve të saj në fron, ajo duhet përfshihet në të njëjtën listë me Hitlerin. Nga një këndvështrim i caktuar, ne duhet jemi të trishtuar që ajo vdiq sepse iku pa u gjykuar, pa u ndëshkuar dhe pa paguar për krimet e saj. Mbretëresha ishte një imperialiste, kolonizatore, kriminale lufte, agresioni i ushtrisë britanike në të gjithë botën bëi nën emrin e saj, u shpreh ai. Mëteja i shtoi, forcat e armatosura britanike janë forcat e armatosura të mbretëreshës. Ne kemi disa persona që janë përfshirë në kaq shumë mizeri në shekullin e kaluar. Hitleri për shembull, disa president amerikani përkasin asaj liste dhe sigurisht mbretëresha. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.